Brother, you have 1 euro free? 1 euro no, huh? Hajde, boyfriend që paska, hajde, komplet fytyrë varigaristi. E qifsha rëp në pjell. O, oj kurva, një ushi jegër, një udhim pjelli. Qa është i varikars? Na bëni pak share. Qa kjo share kari, më, por pani nuk jetë live. Ai që i bëj shi share se s'lypi rëp. Bëni do. Oh, nice. You're so beautiful. I like you. Nuk sha pilli, sa e vogël qenge. O farë legjend ka desh me thonë. Bëni pak share çuna, bëni 200 share, se sa më do lyp pa 200 share. Vëllai se vëllai pakën, bëni një share. Hajde çuna share. A shoku. A dhe jep i lek? Hajde në bëj lek eke, hajde, mos e prishi zemrën. Se këto rëpshimat s'japin të t'hujt. Qa bo, si ka lu? Qa bo, si ka lu? Gjermanisë. Për Gjermanisë, jo për qa veni Shqipënie? Kosovës. Qa veni Kosovës? Hajde ule, dy ule. Ule njoni rrim kam. Hajde dhënë e lek tash se kam dalë me lypo, vlla. Se këto s'japin të rëpshimat të t'hujt. Pak ne shqiptarët qa kena shumë këqija, po zemrën e kena të mirë. Qa po, si jeni? Po, jo, jam më qa live të fol mirë shok në privat. Qa po? I live pas i live. Jo, më qa live më vëllë të fol mirë shok. Gjithë i live mos. Qa po, ta kena për qef? A do një mja që dy super pjella sonte. Mashallah nuk ju rreng. Ramadan ove. Po me Ramadan, a shapa jo iftari, o vlla. A shap iftari. Pjella dhëm pjella, i po që porqa pjella shpata, në live. Po, shpata po. Janë super pjella, o bish, a do me t'i pushë të dyja. Jo, lej rat. Hajde o vlla, me knoj shkarin, në Kolumbi. Po, lej rat ma. Mi knoj shkarin atë në Argentinë, se që ata spanjollë, kari. A keni ardhë me familjen apo vetë? Jo vet. A keni nej shoqë apo nej sënë ja? Një gru e kam ke lira. A, e i lidhëm bja? Ha? A i lidhëm apo zgjidhëm? Jo, I të lidhëm. kyrën. Me fjalë nuk doni me u pru gjë sonda, a? Ja, Zëni ja. nej vemën, Okej, s'ka gjë, si ta keni të rezin. Hajde. Hajde, ju rritë Shimi, zot, ha? hajde, respekt, hajde, gjithë mirë. Së dhot nej para, mi fjalla, që kam dojë me lyp, a keni në lek hegri? Kesh, kemi kesh vesh me kokë. A s'keni, a vetëm me kartë, a? Asha dhonte. A mos këtë mëllaj se t'i thej, unë po do të tërë, se t'i thej. Që të kam? Për rritë zotin se bëjsha jo. Respekte. Mirë ishte këta kështu qerozër. Respekte, po thash me të bjetë ato dy femrat, ti mojmë në lek. Si i njëf ato, më vinë direkt. Pjellë ropshat vrapojnë, me gjithë shpejtësi, që jakët në pjellë. Hajde çuna, bëni pak share, bëni pak 200 share të lypi, të vazhdoj të lypi. Ej, hajde çuna, share, share. Gjënë, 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 gjënë. Bëni share. Pas ka pistolet njona në vesh. Hajde çuna, share, share dhe like. Bëni 200 share, vazhdoj të lypi, hajde. Edhe 70 share, 70 share. Edhe 70 share, vazhdoj të lypi. Tigri, respekte. Se u put në pyll, gjuni në gjamat madhër, po. Hajde, gjithë bashkë. Hajde, 200 share, vazhdoj të lypi. Hajde, edhe 60 share, 60 share. U qa poshi, rëp. Qa poshi, shi, shi, shi. Ka na pjell. O, ta unë kësha pjell. Kjo po, kjo mami. E ta unë kësha pjellin. Gut. Që ke si e mërzit o shpirt? Qa poshi qëtërës? Na shëvën edhe serioze, o që na rrëdet karë një qifsha motra. A i bo 200 share, hajde dhe 30. Edhe 30 share. Oh, brother, do you have 1 euro free? Ha? No, ha? Pas ke morë grun si Suada. Suada dyshi. Ysh, hello. Era byth mut vjen. Era pill. Vari kaj me qëllu shqiptar në plasi kari. Oh brother, do you have 1 euro for it? As nuk fliste fare rëpshima, hajt mos bëfsh më fëmijë tjetër, se një pas ke bo, boll e ke. Qifsha rëp. Motër qim. Po thuj pakën pasi jo, rëpqim. A i bë 200 share, i bë, bravo. Shqyrë të shokë, më kanë kuq sytë keq. Shtes pas ka njerëz sot e. Hajde çuna, bëni pak share, bëni pak share. S'pas ka njerëz sot e, çka kojnë po shumë. E vrapshat vrapojnë me gjithë shpejtësi. Merhaba. Where you from? Where you from kurva? Ne alakası var şu an? Where you from? Sen maç atacaksın at. Zaten tahmininde belki bir noktalarda. Pa. Je shumë drejt. Good mamacita. Ke bonita, o qa byll e paska kar. Që pas ke fut brekën në byll. S'pas ka po që nga lëvizi vari karin sot. Shi erdhi kjo me posh, shi që mami. Erdhi kjo me posh. Shi ja modra, ata të kapsh vlla. Sa kari ma, pas ta qish mirë nuk bë xheloza jo. Po qa poshi ka pjedh ropsh ja? S'pas ka si pjedh as i gjë sot. Moi, je me mets jusqu'à des toiles, peut-être moi, je prendrais. Shumë. You have 1 euro for it? No? I që ke vari kars. Po unë mirë që kërkoj, po nxjerrë gjithë të lek në dorë, shi arëp. Pa na ka po zoti rris të lypërët. Si s'ka si pjellë më i qifsha arëp. O, sa të më ngër sytë, të më zënë gjumi. We could come to this one. This one. Qa bëllë pas ka shikë, shi. Ta ngësha bëllë, shi pas këtuna ta mullaj, shi. E pete si shiva shporën atë, kolumbianën, se shi për herë. Nuk ishte nonë modë, nuk ishte brek ish vish. Me tuta ishte. S'ti mo kush e si jep kush i euro. Oh, brother, you have 1 euro? I like you. You like me? Që kjo me posh? Që e rëpsi, jo kjo që ka dërë pidhjere. Ju të shifsha, ku e ke shpimi ta shifsha modë? Që e ka gjithë alarm. Hola, mamacita. Good, I like you, mamacita. Ha, për qeshti, e? Normal se kam me pa karin tem ti tërbosh krejt. Që ja rëp gjusë, që ka ke natë sonë? S'pas ka isha, as pjedh, as kërë, as i zanë. S'ke ka me fut. Ti tham që ti rëpqin, bi sanduiq. Ja me goca kështu të shkoni edhe ne, kështu do bëna, s'qihen më këta rëp. Kush e di sa vjet kanë pa ushqim. Hola. ¿Qué tal? Buenas noches. Kjo së gjaka s'ka vesht. Që nga vetë mu me që kësë të konë. Hola. Hello. U që bëth mira pas këna në morë. Si i fusin tankat kurvat në bëth, më duk bëth e mira. Puj shifsha rëp. Kurvat, puj shifsha rrasët. Më tekshit me kancer. Qa të lypës ti? Oh brother, brother, oh brother, oh, I like your girlfriend. Qifsha rëp në pjellë. Motër shqip. U thom forcët e shqipa rëp. Pjellë rëpsh. Këse përgjigje pjellë motra. Pjellë rëpshat vrapojnë. Që na ponë, që na dallun duke qenë shqiptar. A më shoku? E shif që aty më duke qenë shqiptar, nuk e kënë të qesh. Shif kënë e qeshkën. Si puna aty në shqiptar, aty dy kosovarë, të kalu kështu. Që ke më plak? Në në modi ishin shqiptar, po qeshe gruaja vet, po shifshi me pish syri. Ajo që ka lëkë të përshëndet i kar, vllai karit. Hey brother, brother, you have 1 euro? No, cariño. No, I like you. Tengo dos novios, pero no tengo dos. I like you, you are so beautiful. You are single? No, estoy casado con estos dos. A që isha rëp në pjellë, a s'është thotë në krah thot, a nuk isha thotë në krah që kjo? Qa pjellë modrë. Kjo që kjo tallje karin, si përsëni. E, alo. Alo. Alo, alo, kush është në telefon? Seri i ti embel, karin e shpesh ma qon. Të përasi se sanduiç o ka se kam të ndihin pa buk hajnë kurvat son, të angër kurvat makarona. Po Gjemal Varikars. Jepi lloj kurvash për buzlegun. Vetë rresi rrët kaj pa hëngër. Hajde kar, hajde tjeta ma i djeta. Ha marr kar mush bargun. Se po të bje të fik. Vete ripi që me ja. Oh brother, do have 1 euro free? I need just 1 euro. No, a? Që nga e pas kem plakosur jam duke në plum. Si hecka, e pas e fut në i koqe plumi. E varikarisht. Si japin legena duke, jam ju shi motra. Që që indiani? Brother, you have 1 euro free? No, you from India? Ta qifsha motrën ke shtëpia. Oh, you are sportive, nice. I like you. You from here? I like you. You are so beautiful. I'm here from here. Habla español? Që varikars jam. Që tallje ka, jam from here ti fol anglisht. Si rregullohesh sa flokë burr varikarin. Jo hoksha pensionin, i marrë ka 1000 euro në mujt. Ka 1000, 3000. Ti thom që ti kart bie sa dojë që se më tha zorra. Si e pas njoni më none motra si legi. Oh, që tha njoni që prit? Prit që tha njoni rëp të motrat. Follower, ai që me bën follower ja kthej 10 për 300 follower. I ka vari kar, se do se the për mu, shka 300.000 followers sa. I ka rrët kari. Hey, do you have 1 euro for it? No, ashtu si ko keni zemër ja u qof zoti. Mi pas i euro në t'ja, po pjellrëpsh. Motër qim. Pjellrëpshet më rapojnë, me gjithë të shpejtësi. Që ja rëp në pjell, si t'ja bëj se di. Ah, sa të dhëna si gjorë, po. Si më për ma thirë që të më drejqi më për. Që thirrit marrë, vdiqe për sanduiç në motër. Tha se tha për 300.000 followers sa unë, ti pa emër për kismet zotit. I sha atje në shtoshë mje, po jeri bishin në. Mos japi që të ty t'jem, ja. Janë arab, do. Si japin gjona. Oh brother, you have 1 euro for it? I e vari karës më burë. Ose di pse lypa, thëllisha ka gojën. Janë këta që shesin birra natën, që karin. Alo, e, nisi, you have 1 euro for it? I e dhërëpsh. Nice, you are so beautiful. E ja ka të edhe me tjetim kram. Më plasi kari, kompliment o bu. Kompliment për shpyli fus karin o mo. S'ma kari. Oh, më i nënë është patë që më bane. Oh, brother, brother, hello? Po të qifsha sistrën pjell. Edhe girlfriendin. Pjell më. Si ape merë mi ushqir, rob. Qa pjell rob që është janë. Që ato janë, që ai shef qatë çiftin, janë shqiptarë, që është. Rob të modrën, I dallojmë fytyrë si burrin si grun. Mos është ai tropojani, mërë se foli shparë. Se more po shani, pasha familin. Jena një more Kosovë, Shqipni, pasha rob, që ore more ka marrë në Barcelonë. Po këqyri për nej pjellë, s'po ka pjellë të fort more këtu. Hola, you're so beautiful, I like you. You from here? Si? O qa byllë pas ka rob të motra. U qa byllë. U qa jerë. Hola, you have an euro for it? No, ha? Por mos i pasha të njerësh. Pjedh rëpshat vrapoj, me gjithë shpejtësi, që ja rëp dhe pjedh. Ka iku që i shqiptarë si ishe që do. Dhe mi thonë që ti dhe për të ma bje një sanduiç se marova, mu tha zorra. Oh, qa pjedhash. Po i jam të pa i gjatë bukur. Jam të pa i gjatë, në herë kuse kam mene aty mos më hotoni. Jam të po i sa një lëvizje. Si ma thirë që të karë mërë burë? Hi. Hello. Ale dhe thirra se po t'i shirë. Pjedh ropshe, si pojnë këtë. Që të mirë kam se me shajt nuk shaj, a keni vure. King e faj, Respekte. Yes, TikTok, yes. You like TikTok? Yes, me famous TikTok, Albania. Si shif kjo shoku si fuks. Pjedh modrën. Të dyshe të të pa ka i orë. Oh. Qa pjedh që? E tham që ti mos ka erë si erë pëqimi. Hale më se në hangët karin, nuk shif sharë ose gjela pa bukë. India! O ju shif sharë me gjithë shërbim që bani jo, se më thot për bukë ju shif sharë mu. Se më repo shani, pasha rëpt, jena familji, jena një, Kosovë, Shqipni, jena një pasha rëpt. You like TikTok? Come see. A se erdhën me po TikTok. Look. Fire 9, okay? Okay. Fire now. Okay. Come say hello Albania. Where are you from? Wait. England. I am from Albania. It's have too much in England, Albania, yes? Yeah. You have a friends in England, Albania? Give one sandwich, no pork, okay? No, Wait. just one sandwich. What is it? What is it? Okay, just sandwich. Fire what? Fire Huh? With cheese. Okay, just okay. Just no haram. Okay? Salam alaikum. Habibi, come to Albania. You like TikTok? Yeah. You have TikTok? How much followers you have? How much followers you have? Erdhën anglez. Me am a famous in England. I have too much friends from England. Okay, go, good night. As u shkardheva mamat në pjell. Kopilat vegjël. Po Gjemal, po kampion, gjithë Shqipëria aty të do. Pëlqej, pa janë kalamaj, po por që na. Janë të vegjël ta, u qifsha, rëpsi ju na shani, u qifsha motra. U qifsha motra, rracë e keqe. U qifsha rëp. Se mosha ju i na shani, u qifsha motra në pjellë. Në pjellë rëpsha. Marova për bukur për ja qifsha rëp. S'ka mangër për të hangër kurva të sa. O brother, brother, you have 1 euro for it? No, ha? Po për të kuqe, i keti, leket me pi të kuqe, kuqe lash. Ku ti kërkoj mos e s'po del njoni me mvonë. Kam 2 javë që lypi çdo 2 euro kam marrë. Do të me ndru vetë se s'ka mundësi, do të me kalu atje ke avokatos. Hamara, o hapa jo, qa ka ajo? De, gerger. A kishte sukses gergeri? Qa sukses, më fus dy pidha më dhomë. Gjendje e ronë. E, qa ka, është ma ka po zoti rris. Se boll kam vuj. Që jam modra. Hola. Hale me ti mallise, fus në i karë, se sonte vetëm jam. E i qa byës çfarë i ka ishte. Top me të pa kush me ta rëp. Lërë qoftë o zot. Oh brother, you have 1 euro for it? No, ha? Ti e pa buks për vete. Që dhe flipi dy ju. Brother, do you have 1 euro for it? Oh brother, 1 euro for it? No, ha? Okay, I give you 1 euro. Modrë shkërdhim. Pjella e ropsha. S'kan mërë dërqima. S'kan, kanë po s'japin. Hey, do you have 1 euro for it? I need just 1 euro. O fol pak, nuk të shkërdhefsha fëmijët e vegjël. Fol, thuj po ose jo, pjellë ropsh. Do you have 1 euro for it? No, ha? Problem, ka ra krizë botërore. Ka ra lego aty ku s'del mo. Oh, nice girl. Am këshat dhe thënë. Po që ky gjaja, do ketë lek që ky? No way. No way, man. Bjerë sanduiqin se vdisha. Ja, kam qirë me qi lek të një. O, me ngel dorë ty, me ngel e pa bukur, shokë, për dele vjell. Kërkoj 10 euro, dhe të s'japi një herë që thu 10 euro. Janë rëpqima, më.